Prej datës 26 deri në 29 korrik në qendër të qytetit të Tetovës, mbahet panajiri bamirësis, organizuar nga Fondacioni ASR dhe Shoqata Kulturore Humanitare Drita në Tetovë. Është hera e dytë që organizohet panajiri këtij lloji, ku prezantohen specialitete të ndryshme ushqimore, si dhe veshmbathje të dhuruar nga donatorë të ndryshëm të këtij qyteti me rastin e muajit të shenjtë të Ramazanit. Organizatorët e panajirit thonë se të ardhurat do t'i shpërndajnë për njerëzit nevojtar. Ato para shkruajnë për fukarat, për nevojtarët dhe ekspozojmë raste të reja, të gjitha janë të reja të dënuar nga donacion të ndryshëm. Kemi donacion edhe në ushqim, në pije. Pra gjatë këtyre ditëve, tetovarët do të kenë mundësi që ta vizitojnë panajirin dhe të provojnë specialitete të ndryshme nga rajoni jonë.